Ish kryeministri Sali Berisha ka nisur manovrat për të shpëtuar djegjen e mandatit të deputetit. Me 20 qershor bën 6 muaj që ai nuk shkel në kuvend dhe ligjërisht Lindita Nikolla duhet kërkoj heqjen e mandatit, por ish kryeministri ka bërë një lëvizje surpriz para seancës së nesërme. Berisha ka paraqitur në kuvend një kërkesë për interpelancë urgjente me Ramën për tenderet e përfituar nga familjarët e tij dhe për tenderet sekret. Kërkesa është dorëzuar ditën e sotme. Sipas rregullores, deputeti kërkues në këtë rast Sali Berisha ka të drejtën e paraqitjes së interpelancës duke e lexuar nga salla e kuvendit të Shqipërisë. Duket se është një lloj lëvizje për ta shpëtuar kryeministri Rama, pasi nëse kreu i qeverisë pranon interpelancën, atëherë deri diku legjitimon Berishën që të shkojë në kuvend. A do të thotë kjo se Berisha mund të dalë nga shtëpia dhe të shkojë në kuvend, të bëhet pjesë e seancës plenare që do të zhvillohet këtë mërkurë? Kjo mbetet për t'u parë nesër. Nga ana tjetër është artikuluar se Sali Berisha si përfundon mandati më 21 qershor, pasi prej 6 muajsh ndodhet nën masën arrest shtëpie dhe nuk është lejuar të paraqitet në kuvend. Mbetet për t'u parë se si do të interpretohet mungesa e tij nëse do të konsiderohet me apo pa arsye. Teksa ndodhet në arrest shtëpie, ish kryeministri Berisha ka kërkuar disa herë leje për të dalë nga banesa, ku përmes avokatëve të tij ka kërkuar të shkojë në parlament, por gjykata e lartë ka rrëzuar rekursin e Berishës. Ish kryeministri akuzohet për korrupsion pasiv, pasi po hetohet për çështjen e kompleksit Partizani, çështje për cilën u prangos dhe u lirua më pas në masë arrest shtëpie, si dhe dhëndri i tij Amar Bërmalltezi.